kom thonën, nuk jam pishman, asnjëherë. Mu ka dhimbë nana sukur kur ja këthën shpinën një fëmijës, su martova si me thonë, e flijova jetën për nanën. Jeta jeme u konën, unë u konën prej 8 vjeçarës gjimnaziste, Ngilan, prej 14 këmetas, kom shku gjdo ditë në kom, për me kry shkollën. Edhe shkollën e mesme e kryja? Po, gjimnazin. Në atë kohë? Në atë kohë, viteve 70-ta. Çka kujtopi që aty? Ato, mos t'i kthejmë mbrapa. Pse? Shumë të mira i kum pasë. Qysh ke kalu? Hajtë ka zëmë, pas se për në atë kohë shumë pak famë ajo të shkollu. Edhe në gishta i ke njef, 3-4 jemi konë ta në gjimnazin, edhe kemi kalu shumë mirë. Mujtë fakultet me shku? Jo, ju më pënsu, në shtyp shkroj në Gjilan. Qysh arritëm më pënsu? Po, ato lypet vendi punës, konkurojmë edhe e fitojmë vendin e punës. Unë i kisha edhe 6 shoqe tjera edhe të tana për një herë. U pranum, kërkohoj vendi, ishte vendi lirë, edhe Sa vjeçare ke që kur ke punë? Sti, a kom qenë 20 vjeçare, apo 19 që aty pari, nuk e diva sakt. Mas shkollës mesme, me një ren, bili pa e kry mirë. Çfarë ndjeni u kom për ty kur e ke marrë rrugën e parë? E pa përshkrushme. Çka bone me atë rrugë? Nuk më kujtohat, nuk e di. Ndoshta kom pi nëj kafe me nëj shoqe, ose në familje diçka kom ble, ju kom dhëru diçka. Mirë po, me kalimin e kohës, mas një kohë, u martova, po atëhere ka qenë vështirë për mu pënsu, për shambull, unë jëmë kone, po, burre gru pak ma vështirë, sa ja ka pas një nanë. Edhe do shtimu, ti e ke nalë punën? Po, masa nej. Një kohë kom punu edhe e martume, për tana e kom dalë. A ke vështirë për ty me marrë që të vende? Me ndalë punën me nej të shpia? E po tash, duhet njeri me vendos, kur ta zgjes një drejtim, duhesh mi dalë në kryte, jo mu këthim rapa. Mirë po... A kemi pas mundësi me kriju familje, fëmijë, apo? Jo, As jo, ha? jo. Sa ka qenë për ty e vështirë? Mjaft ka qenë e vështirë. 20 vite kom jetu me ta, fëmi s'kom pas. A i vdiq. Mandena, a ke jetu me nanën e burrit, apo vetë? Ja, nana burrit vdiq ma herët. Ajo ishte, kur e mora unë, ajo ishte, se mas i qikat i ka pas të martume, ajo Hanez e ka lindë këtë djallin që ju martu unë për ta. Mas ndaj, une, kur u vdiq burri, pas unë s'ka pas, edhe u ktheva te familja. Dhe vetëm në shpëtim e gjeta të nana. E ta në mbeta me nanën. Mo nuk i marrë. A nuk e pas mundësi muri këtyna i vend tjetër të punës a diçka? Jo, po me të obligim nana me më kujdes. Se unë e ka mujtë për zdyt më martu edhe ndoshta edhe me pas fëmi. Mirë po, masi su martova, si me thonë, e flijova jetën për nanën. Masanej. Se ajo kisha kohë edhe për një martes tjetër. Po vetë s'ke dashta? Jo. Mu ka dhimbë nana sukur kur ja këthën shpinën një fëmijës, e jo nanës. Edhe shpesh më kanë thonën, kërkush nuk i ka sakrifiku jetën për nanën, përveç teje. Kom thonën, nuk jam pishman, asnjëherë. Po mirë, po me kalimin e kohës, edhe 10 vite kom jetu vetë, pa nanën. Sa vjetë ke jetu me nanën asi që e këtë? Me nanën kom jetu 28 vjetë. Masi që e këtë? Po, 28 vjetë. E masa nej, nana më vdiq, 2012 ka vdik nana. Qysh e ke kalu të atë periudë sa vjetë? Shumë jo rahat. Jo, pse si më konën
ju më konë të familja, ju më konën e qetë, ju më konën tona, amo mungoj ke nana. E ke përjetu shumë... Shumë randë. Ma randë se të gjithë të tjerët. Qysh rën kontakt, qysh vendose me ardhe Halin? Për këtu, nuk po më kujtohet saktësisht, veç para se me ardhë këtu, ma dha një numër telefonit motra prej Suedisë. Një motër e kam Suedi, një e kam Zvicër, e një e kam aty në Gilant mërtume. Vllaznit janë njënin Tetov, njënin Zvicër, edhe kështu që... A e patë të vështirë me lanë shpinë atje me ardhë? Jeta askon ma e mirë nuk e kisha gjetë, ma mirë se këtu. Mirë po vendi ku e kalon fëminin, vendi dashën kur linda. Edhe ku kalon njeri fëminin, e rinin, këtu kur jo më ardhen, jo më befasu. Me një staf jashtëzakonisht të mirë. A i kera pishman s'ke arë ma herët? Besa po, se shumë sjelljet e mira i ka edhe stafi. E për Halil Kastratin s'ka dilemë. Njeri më të mirit së në gjonë as në botë. Njeri i gjithanë shumë.